Qytetarët e Vlorës ndër muaj bien prej abuzimeve të kompanive telefonike, siç tregojnë edhe ata vetë në intervistat për televizionin 6+1 Vlora, raste flagrante këto të cilat nisin nga çmimet tepër të larta. Qytetarët tregojnë se paguajnë mbi 2.000 lekë të reja në muaj për paketat e internetit, telefonit celulare dhe televizionit, në një vend ku paga dhe pensionet janë tepër minimale. Sipas qytetarëve, jo vetëm çmimet e larta, por ata përballen edhe me shërbim të cunguar në shtëpitë e tyre. Gjithashtu, qytetarët thonë edhe raste flagrante kur kontrata shkelen nga kompanitë televizive, apo këto të fundit i lidhin apo i vazhdojnë këto kontrata edhe pa miratimin e vetë klientëve të tyre. Përdoruesit e këtyre shërbimeve kërkojnë që çmimet të ulen me patjetër, të cilat sipas tyre vijnë kaq të larta edhe si rrjedhoje mungesës së konkurrencës mes dy kompanive të mbetura. Sa të duash, ata bëjnë çfarë do qefi, as e ruajnë fare nga hallexhinjt. Tani më argumento. Po, plot. Unë kam qenë tek one. I pajtuar kaq vitera. Erdhi puna, nuk qesh në momentin që mbylloj kontrata, më kishin përsërit dhe një kontratë tjetër. Dhe paguaj aparat. Unë isha lidhur kompani tjetër. E kupton? Po, dy njëkohësisht. Tjetra. Kisha problem me telefonin, me televizorin. Nuk vinin. Më thoshin merr qendrën, po kush është qendra? Po është qendra, thoshin. Nuk e din, unë e di se është në Hënë, ata pas kanë Tiranë. Jo, thash mos e kanë në Hënë. Sa paguan në muaj? Unë paguaj 27.000 lekë, te Vodafone tani, po i kam të gjitha, të trija. Të gjitha 27.000. Më fal, janë shumë faret. Një. E dyta kam problem me televizorin. Nuk ndizet. Vua e marrën gjysore, pratë ndizet. Vete e këtje, më thonë, do flasë me qendrën. Flasë me qendrën, thonë, i ke bli fishat e bli aparatet të tëra, pse do t'i blej? Unë s'ka 6 muaj që janë futur. 27.000 lekë, Po, shumë i lartë është, absolut i lartë është, po qarë të bëj? Me të keq, me të sërnguar ripin. Vetëm ti, me llogarin ti me 27.000 lekë, është thoj se 1/3 e pensionit, 1/4 e pensionit do. Jo, më pak është e pensioni, nuk e ka majtull të unë, po që për tjerë, për të tjerë të shumë e rëndë, shumë e rëndë. Duhet të ndryshoj kjo gjë? Po kush të ndryshoj, që derisa i ka lënë 2 kompani, nuk ka lënë 5 kompani, që tjetë konkurenca. Ata e disa. Ma thoj, pse? Qa të them, nesna i me njeri hakën asnjë. Nuk e kuan ko është? Ku të vemi? Ku të vemi, o vlla, ku të vemi? Çfarë të ka ndodhur? Ke eksperiencë personale? Gjithmonë ka ndërprerje të internetit, ne vemi në e këm atje se nuk dim të marrëm telefon, jetojnë të vetëm. Edhe vete jam detyrojnë vetëm me këmbë atje. Çfarë shërbime është merr? Ke internet, ke telefon, ke televizor? Internet, televizor, këto kam. Sa paguan? 22.000 lekë. 22.000 lekë. Ma lejojnë pyetje, sa e ke pensionin? 190 e ka nëna. Do me thënë ajo është afro 1/5 e pensionit. Ilaçet që marrëm nuk na mjafton. Ç'a thot nëna? Jemi në moshë 3, më mirë të vdesim o vlla. E përballon dot edhe internetin? Po qa të bëj se jam i detyruar, lë një gjë mangut pa marë, edhe e paguaj se me atë kalojmë dhe kohën, flasë me fëmijët. Qa të bëjmë? Qa të bëjmë e vërë? Ara sa abuzive, do më nëmë nuk e shërbim dhe prapë të thonë, paguajës? Jo, këtë jo, s'o thua do t'jo. Po na shërbimi janë cilësor? Po mirë janë, kur vete atje se vete me këmu, se nuk i marrë do të telefon, më ka dhe një numë, po nuk i marrë do të nëna. Edhe vete atje vinë ata, për ato nuk ka bëjt do të, po... Çmimet janë larga? Janë o të keqe nëna, qa të bëjmë? Jemi moshe 3 më mirë të vdesim, edhe t'ikim se edhe kështu nuk shtyjet. Abuzojnë shumë. Pse? Ke eksperiencë personale? Po, kam eksperiencë personale të vjetër. Mund ma tregosh? Ta shti, mos të lasë për tepër. Çmimet si janë? Çmimet janë shumë të shtrenjta. E përballon dot? Me të keq, të halli, duhet nga halli, kjo është mjetë pune. Eliminon diçka tjetër dhe bën në telefon? Po, qa do bëj? Spi kafe, i jetë lekë telefonit. Po, edhe abuzojnë. Shumë sa paguan për telefonin? 10.000, 15.000, masë. Si të duket si çmim? Shumë. Shi lartë? Shumë, e lartë. Përballon dot? Me vështirësi. Edhe ata të cilët vinë prej jetesës në Bashkimin Evropian tregojnë se të tilla paketa interneti, të telefonit celulare dhe televizionit
në vendin ton janë me çmime tepër të larta. Sipas emigrantëve, në vendet ku ata jetojnë, me vetëm 10 euro në muaj i kanë të treja këto shërbime, ku theksohet edhe fakti që në këto vende pagat dhe pensionet janë shumë herë më të larta, deri në 3 fish në krahasim me vendin ton. Po pa tjetër, janë a i dutër. Të gjithë. Pse pa tjetër? Ke personal? Po, si unë kam. Sa paguan sot për telefonin? Unë nuk jetoj këtu, po i kam parë. Po? Sa herë që kam ardhur këtu, që i kam karikuar për 2-3 minuta, do me thëmë flet 2 herë dhe pasaj mbaroj lekët. Në çfarë vendi jeton? Në Itali. Në Itali si situata me kompani telefonike, sa paguan andaj? Unë pagoj 10 euro në muaj, Po? fikse, për tërë muaj. Të dalin janë mjaftoshëm i Dhe shumë të gjitha. Këtu me 10 euro çfarë bën? Me 10 euro këtu më falë për shprerjen, nuk bën asgjë, më falë për shprerje. Një qytetar i Vlorës minimalisht çdo muaj për shërbimin e internetit dhe telefonit celulare paguan të paktën 1500 lekë të reja, ndërsa nëse shtohet edhe transmetimi televiziv, paketa rritet në çmimin e 2500 lekëve të reja. Këto janë tarifa thuajse fikse, të cilat janë të njëjta në të dyja kompanitë e mbetura në treg që ofrojnë këtë shërbim në rang vendi dhe sigurisht edhe në Vlorë.